Një organizat private e inteligencës me selin në Londër të Britanisë Madhe paralajmëroi se Serbia pritet të rrisë sërish dislokimet ushtarake përgjatë kufirit me Kosovën në 12 muaj të ardhshëm, dhe njëkohësisht pritet të mbështesë publikisht edhe politikën ruse në mënyrë që të vendosë marrëdhënie më të ngushta me Rusinë në dritën e luftës në Ukrainë. Ka shumë të gjarë që qeveria serbe të mbështesë publikisht politikën ruse për të vendosur marrëdhënie më të ngushta me Kremlinin në 12 muajt e ardhshëm. Ka shumë të ngjarë që industria serbe a eksportit të armëve të rritet në 12 muajt e ardhshëm. Ka shumë gjasa që Serbia të rrisë dislokimet në kufirin me Kosovën në 12 muajt e ardhshëm, paralajmëroi organizata. Në shtator të vitit kaluar, në linjë me rrjedhën e tensionuar të marrëdhënieve, veçanërisht pas sulmit terrorist të paramilitarëve serb në Banjë të Zveçanit, komunë e banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës, përgjatë vijës kufitare me Kosovën, administrata amerikane paralajmëroi për një grumbullim të paprecedent të ushtrisë serbe në afërsitë kufirit. E në një artikull tjetër, organizata në fjalë që merret me aspektet e sigurisë dhe spionazhit, paralajmëroi edhe për shkallëzim të tensioneve Kosovë-Serbi në 6 muajt e ardhshëm, duke përfshirë dhe shtetet fqinje të rajonit, posaçërisht në qoftë se qeveria e Kosovës nuk lëviz nga qëndrimi për ndalimin e dinarit serb, që përdoret kryesisht në komunat veriore të vendit. Tensionet etnike ndërmjet kosovarëve dhe serbëve ka të ngjarë të rritë në Kosovë gjatë 6 muajve të ardhshëm, ndërsa qeveria po zbaton vendimin për ndalimin e dinarit. Përplasja mes Serbisë dhe Kosovës ka të ngjarë të përkeqësojë tensionet rajonale në 6 muajt e ardhshëm, ndërsa vendet fqinje rreshtohen me njërin ose tjetrën pal, paralajmëroi organizata britanike. Gjithashtu, në analizën e organizatës mbi rrjedhën e tensionuar të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, konsiderohet se ka të ngjarë që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të ndërhyjnë gjatë 6 muajve të ardhshëm në përpjekje për të stabilizuar rajonin për shkak të tensioneve të shtuara mes Prishtinës dhe Beogradit. Në këtë drejtim asnjëra palë nuk i ka ulur tensionet, duke shkaktuar shqetësim në Europë, me sa duket duke patur parasysh vëmendjen evropiane dhe amerikane ndaj konfliktit të vazhdueshëm mes Ukrainës dhe Rusisë, situata e sigurisë në rajon rrezikon të përshkallëzohet. Kjo atmosferë nxehtë në marrëdhëniet midis dy vendeve tashmë është bërë normë dhe pritet të vazhdojë edhe për gjatë vitit 2024. Një vendim i fundit i Bankës Qendrore të Kosovës, nëpërmjet së cilës synohet të ndalohet qarkullimi i dinarit serb në territorin kosovar, shtroi shtresa të reja në rrjedhën e tensionuar të marrëdhënieve Kosov-Serbi. Gjithashtu, në një artikull të gazetës gjermane Welt, kushtuar tensioneve në Ballkanin Perëndimor, thuhet se frika nga ripërtëritja e konflikteve në rajonin e rrethuar nga armiqësitë etnike është duke u rritur në kancelaritë perëndimore, posaçërisht pas sulmit të paramilitarëve serb në veri të Kosovës dhe kërcënimeve secesioniste në Bosnjë-Hercegovinë. Në vorbullën e këtyre zhvillimeve për shumë vëzhgues të huaj, perspektiva e rëshqitjes drejt skajeve të krizës nuk mund të izolohet, teksa u krijohet mundësi lojtarëve lokal serb të lidhur me interesat ruse të zgjerojnë hijen kërcënuese dhe të provokojnë konflikte. Tani rreziku i ripërshkallëzimit rri varur mbi mbar Ballkanin Perëndimor, një rajon i ngjeshur nga tensionet.